Mark Froku është shoqëruar sërish nga policia për të bërë pjesë e seancës plenare, ku për herë të dytë çështja e parë në rendin e ditës është arrestimi i tij. Para deputetëve, Froku ka sqaruar se nuk ka vrarë asnjë person. Në Belgjik nuk ka asnjë vendim të formës së prerë që e dënon atë, duke treguar edhe pozicionin e tij në raport me vrasjen e ndodhur në vitin 99. Është vërtet që në 1998 unë kam emigruar drejt Belgjikës. Pasi kam qëndruar për rreth 4-5 muaj atje, mua më është refuzuar qëndrimi atje dhe unë kam lënë Belgjikën dhe jam kthyer në vendin tim. Trupi pajet i Aleksandrit u gjet nga policia belge me 5 mars 1999. Unë kam deklaruar se nuk kam qenë në Belgjikë në këtë kohë. Duke u referuar kërkesës së prokurorisë, deputeti i qarkut Shkodrës ka theksuar se familja e tij nuk ka kërkuar falje gjaku. Në mars të vitit 2013, familja ime në praninë të 24 burrave edhe 2 klerikëve ka bërë be familjes Kurti. Dhe shumë nga ju e kuptoni shumë mirë se çfarë do të thotë be dhe çfarë do të thotë falje në gjaku. Pas fjalës nuk u vënë, Mark Froku është larguar nga sala e seancave plenare pa pritur votimin e deputetëve. Vendimi i parlamentit do merret dhe unë nuk jam kundërshtim asnjëherë me vendimin e parlamentit. Ndryshe nga entja e kaluar, në këtë seancë munguan debatet majorancë opozit. E rregullorja u respektua, pavarësisht se tensioni mes dy kampeve politike u bë i qartë, ku kryeministri Edi Rama u largua për pak minuta nga seanca në prag të votimit. Duhet i nështroj votimit për treguar pikërisht vullnetin e majorancës për dekriminalizimin e këtij kuvendi. Duhet ishte këtu dhe të votonte që tregoj vullnetin që keni për dekriminalizimin e kuvendit. Ndryshe jeni të përfshirë kokë këngë me krimin. Boll bërtitës e gjykahie. E kuptoj që ju për procedurë do kërkoni që çdo deputetit i vjet tubi para se të dalit flasi, po ne nuk kemi policia rrugore, të lutem. Rikthimi kryeministrit në seancë shqetësoi opozitën e kërkesa e prokurorisë për autorizim për arrestimin e deputetit Mark Froku mori 113 vota pro, 2 kundër e 2 abstenim. Me 2 kundër